Viti 2020 do të shënoj po ashtu një hap të ri për shkallëzimin e përpjekjes policisë në luftën kundër kanabisit. Për këtë arsye ka një plan të madh ndër institucional ku përfshihet policia, përfshihet prefektura, përfshihen agjencitë e tjera, të cilat janë të angazhuara që ky fenomen të shrënjoset nga Shqipëria përfundimisht. Për këtë janë shtuar kapacitetet e monitorimit, kryesisht monitorimit nga ajri. Një flotë e madhe dronësh tashmë është në operacion. Nuk ka mundësi që të kemi asnjë tolerancë në këtë drejtim. Goditja ka qenë dhe vazhdo të jetë e fortë dhe ju garantoj që shifrat janë për ditë e në ulje dhe fenomeni nuk ka asnjë mundësi mbijetese më në Shqipëri.